Partitë politike ka nisur zyrtarisht përgatitjet për zgjedhjet e pjesëshme vendore në 6 bashkitë pa kryetar. Këtë të njëjtë, presidenti Ilir Meta dekretoi datën 6 mars 2022 si ditën e zgjedhjeve të pjesëshme vendore për kryetar bashkie në Shkodër, Dibër, Durrës, Vorë, Rrogozhinë dhe Lushnjë. Të gjashta këto bashki, ashtu sikur se të gjitha bashkitë tjera në vend, drejtohen nga socialistët, pasi opozita i bojkotoi zgjedhjet e 2019-s. Shkodra ishte bashkia që do të krijonte precedentin e parë të drejtimit pa kryetar në zgjedhjet lokale të qershorit 2019, për shkak se prekej nga ligji i dekriminalizimit, Valdrim Pietri dhe durrëheqjen nga marrja e detyrës, ndaj në krye të kësaj bashkie vijon të jetë Voltana Ademi, mandati i së cilës ka përfunduar prej 2 vitesh. Saga e bashkive pa kryetar vazhdoi më pas me Durrësin. Pas një deklarate pak ditë pas tërmetit tragjik të 26 nëntorit, kryetarja Valbona Sako dha dorëheqjen nga posti i saj për të zvendësuar me Emiliana Sakon. E radhës ishte bashkia e Vorës, ku shkak do të bëjë sërish ligji i dekriminalizimit, i cili do të prekte kryetarin Agim Kajmaku, ku i fundit u zvendësua nga Gentian Picari. Ndarja nga jeta e kryetarit të bashkisë Rrogozhinës, Haxhi Memolla, vendosi në krye të këtij institucioni nipin e këtij fundit, Edison Memollën. Dërsa në bashkim Dibër, kryetari saj, Dionisi Meraj, garoi për deputet dhe e karigen e krye bashkiakut, e zuri Shkëlqim Murja. I fundit që do të mbyllte sagën e bashkive pa kryetar ishte krye bashkiaku i Lushnjës, Patos Tushe, i cili u shkarkua nga krye ministri Edi Rama, pasi u arrestua nga SPAK për korrupsion. Vendin e ti e zuri nën kryetarja e bashkis Eriselda Sefa. Deri më tani duket se Partia Socialiste ka nisur projektimin e kandidaturave për 6 bashkit, jo zyrtarisht, për flitet se kryesia e partis në Durrës ka vendosur si kandidate Emiliana Sakun, që aktualisht mban postin e kryetares e komanduar të kësaj bashkie. Ndërko, emri që përflitet për bashkinë e Shkodrës si kandidate nga Partia Socialiste është prefektja aktuale Majlinda Angoni. Beten ende për të mësuar emrat potencial në Lushnjë, Vorë, Rrogozhinë dhe Dibër. Nga ana e opozitës duket pak më e komplikuar mënyra e përzgjedhjes së kandidatëve. Partia Demokratike ende nuk ka propozuar asnjë emër, megjithse është shprehur e hapur për aleanca me partitë aleate. Nga ana tjetër, Komisioni i Rithemelimit ka vendosur të marrë pjesë në zgjedhjet e pjesëshme, duke bërë të ditur se afati për paraqitjen e kandidaturave është deri më 24 janar dhe se procesi për zgjedhjes do të finalizohet në datën 30 janar. Emrat e propozuar do të nënshtrohen primareve dhe kandidatët sipas tyre do të përzgjidhen nga antarësia. Riktimin e tij në betejat politike e ka paralajmëruar edhe presidenti Meta ditën e sotme në Korçë, prej ku tha se me zi pret të marrë drejtimin e LSI-s. Do të vazhdojmë deri në 24 korrik, me zi po më pret popullit 2 mars dhe unë me zi po pres që të japë më të mirën time ati popullit mrekullueshëm që ka nevojë për një leadership me karakter, ama në zgjedhjet më të para, mbasi të heqë të kostumin e presidentit e të japë Toninit, më keni në betejë, në betejë të vërteta, Ilir Meta nuk është nga ata që shesin ndeshjet dhe nuk e tradhon kur publikun e sidomos popullin sipas. I pyetur nga gazetarët në lidhje me deklaratat e para 25 prillit, Meta u shpreh se ato zgjedhje ishin të shitura, që panisur ende. Nuk ka fituar. Nuk ka fituar, ka qenë ndeshje e shitura, që pa filluar. Ka qenë ndeshje e trukuar. Kam unë asnjë premtim për të bërë se unë s'marr pjesë. As nuk kam marr pjesë në zgjedhjet e 25 prillit. Fal, as nuk kam ndërmend marr pjesë në këto zgjedhje të 6 marsit.